Mbëri në Shqipëri 50 sirianët e parë, priten 30.000. 50 refugjatët e parë sirian arritën në qytetin e Gjirokastrës këtë të shtunë, pasi autoritetet shqiptare kanë filluar përgatitjet për krijimin e 6 qendrave të pritjes për emigrantët sirian në rast të një fluksi. Grupi gjithashtu përfshin antarët e një familje emigrantësh palestinez. Refugjatët strehohen në qendrën e pritjes në Gerhot, rreth 2 km në veri të Gjirokastrës. Sirianët që kanë vëritur janë të gjitha moshave, por kryesisht familje me më shumë fëmijë. Emigrantët sirian hynë në territorin grek të premten përmes pikës kufitare të Kapshticës. Fluksi i refugjatëve në vendet fqinje si Greqia pas hapjes së kufirit nga Turqia bëri që autoritetet shqiptare të planifikonin krijimin e qendrave të pritjes.